Shqipëria mund të bëhet së shpejti vendi i katërt në rajon pas Kroacisë, Greqisë dhe Maqedonisë së Veriut që ligjëron kultivimin e kanabisit për qëllime mjekësore. Nisma e socialistëve pritet të miratohet brenda këtij sesioni parlamentar. Kryeministri Rama e paralajmëroi nismën e tij gjatë një interviste televizive në fillim të majit, e më pas në një konferencë të përbashkët me ambasadorin e Bashkimit Evropian në Shqipëri, Luigi Soreka. Kemi thuajse një vit që po vëmë për dhe në pak, edhe pak edhe do t'jetë gati. Ne nuk bëjmë asnjëherë një punë të pa konsultuar me ekspertë brendas vendasat huaj dhe ekspertët huaj në nivelin më të lartë. Qeveria e Shqipërisë pritet të paraqesë për diskutim publik projekt ligji në ditët në vijim para se ta kalojë në parlament për votim. Ish deputeti i Partisë Socialiste Koço Kokdhima, aktualisht drejtues i Partisë Zgjidhja, ishte i pari që në vitin 2014 e propozoi publikisht ligjërimin e kanabisit mjekësor dhe ati për përdorim rekreativ. Por, propozimi ti nuk gjeti atë kohë mbështetjen e shumicës socialiste. Madje, policia ndërmori një vit pas ati propozimi një operacion dyjavor për shkatërimin e parcelave me kanabis sativa në fshatin Lazarat, aq sa u duk sikur do jepte fund vlerësimit të Shqipërisë nga ndërkombëtarët si prodhuese dhe eksportuese në masë kanabisit. Por agjencitë ndërkombëtare të antikrimit përsëri e vlerësuan Shqipërinë si një vend të kanabizuar në të gjithë territorin e vet dhe 2 vjet pas aksionit në Lazarat. Guarda di Finanza dhe DIA italiane, Frontex Europian si dhe policitë e vendeve fqinje ringritën alarmin në raportet e tyre për kanabizim të Shqipërisë deri në nivele të pakontrollueshme. Edhe ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri u akuzua për lidhje me grupet që kultivonin dhe trafikonin bim narkotike. Ndërsa sot ligjërimi i kanabisit mjekësor pritet të bëhet fakti kryer pas tronditjes ekonomike që sollën tërmeti 26 nëntorit dhe pandemia COVID-19. Ne kemi hapur këtë debat ndër të parët në rajon, në vitin 2014. Vendet fqinj lëvizën relativisht shpejt. Shqipëria humbi shumë kohë. Kryetari i Partisë Zgjidhja, Koço Kokdhima, thotë se tashmë kjo është një nismë e vonuar e cila mund t'i sillte vendit për të fitime të ndjeshme ekonomike. Në propozimin tim kam mbajtur gjithmonë parasysh faktin që një ekonomi kanabisi e fortë, legale, transparente dhe jashtë kontrollit të trafikantëve do të ishte një energji e pakorruptueshme për të luftuar mafjen shqiptare të marijuanës. Por politikanë dhe ekspertë të tjerë nuk janë të këtij mendimi. Kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste Agronduka thotë se kushtet e tanishme politike nuk e lejojnë ndërmarrjen e kësaj nisme një vit para zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare. Me këtë qeveri, edhe me këto probleme që ka, mendoj që nuk mund të jetë prioritet kjo punë. Kush janë argumentet? E para kemi një parlament jo të plot me 122 vet, nga cilët pothuajse janë të gjithë me Partinë Socialiste. Kemi pushtet vendor të gjithë Partisë Socialiste. Kështu që mendoj që në këto kushte nuk mund të ketë monitorim të këtij ligji, i cili është një ligj shumë i vështirë faktikisht. Ndërsa studiuesi Zef Preçi thotë se informaliteti i lartë në ekonomi nuk e ndihmon suksesin e kësaj nisme, madje ajo mund të sjellë dhe efekt bumerang. Mendoj se kjo është një përpjekje e qeverisë, ndoshta më shumë si një sinjal politik, me qenë se jemi në vit elektoral, mbasi dihet që ekonomia shqiptare ka rreth gjysmën e saj informale, do thotë që pamundësia e qeverisë për të mbledhur taksat është evidente dhe futja e komponenteve të kësaj natyre do të deformojë sipas mendimit tim edhe problemet që lidhen me kultivimin e bimëve bujqësore deri tek çmimi i bukës mund të psojë rritje pikërisht për shkak të orientimit drejt fitimit. Maqedonia e Veriut e nisi këtë përpjekje 4 vjet më parë me shpresë sa të mëdha për përfitime ekonomike. Por sot, optimizmi tek fqinjet e Shqipërisë është zbehur ndjeshëm. Projeksionet ishin se brenda një viti do t'i sillë vendit profit të pasur për 100 milion eurosh dhe se Maqedonia do të shëndrohet në një lloj superfuqie evropiane, por edhe botërore në prodhimin e kanabisit. Kishte një eufori të madhe në mesin e investitorëve dhe një pjesë e madhe e tyre vendosen që të investojnë në këtë deg të re të biznesit në Maqedoninë e Veriut. Por 4 vite më pas, mund të them se pjesa më e madhe e tyre janë dëshpruar për shkak se nuk kanë arritur të kthejnë as për sa afërmi atë investim që e kanë bërë. Ndërkohë që Shqipëria vijon të konsiderohet si vend prodhues në masë i kanabisit nga Agjencinë Ndërkombëtare,
që ka në fokus kriminalitetin dhe lëndët narkotike, informaliteti ekonomik, si dhe brishtësia institucionale, e shtojnë dozën e skepticizmit mbi nismën e paralajmërimit.